شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. Kad tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se vitet para se më ardhë dëgjalli ka me pas thatësi, ka me pas fukarallëk, dhe ato ditë nuk kanë sikur ditë tjera të thjeshta, normale. Por me kalimin e kohës, fitet e kiametit vetëm se do të përshpejtohen. Dhe kjo ka ardhë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se çdo herë fitën e kiametit, çhenjet e kiametit do të vinë sikur rruzat e tesmeve që vinë një nga një. Një pas një. Deri sa do të vjen dita njerëz ka me harru emin Allah. Deri sa do të vjen dita njerëzit kan me harru e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit, sot ka prej njerëzve nga umeti islam, nga njerëz që përgatësojnë islam, e kan harru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Te ki një pjesë të madhe të njerëzve ma shumë e përmenin bediu zamanin se i dënursien se pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ma shumë e përmenin hoxën e vetë se pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo të regon e vëllezër se sa njerëzit e kanë fenë burimore dhe se sa mërën ato me kajnake të ndryshme, me ujra të ndotura, me ujra të rejshme, me fe të rejshme, me mendime të rejshme, sa që është fut në umetin islam të në mesin e muslimanve, mundohen me fut njit punë në shirkut. Kanë dalë në mesin e njerëzve që i thënë vetës musliman që i ledzojnë Kur'an. Dhe ata mundohen tash neve në Balkan me ne i futë ta njerëzit të cilët thënë Allahu mës në lasht pa rahmetin e Haji Sulejmanit. Nësë nuk o që kjo dëgjallizmi, o dhe zërë, qëka është dëgjalli? A e presi njerëz dëgjallin me dalë për një me? Po dëgjalli kur do të vjenë, o dhe zërë, ka me fasë me veti gjennet unë arë, gjennet edhe zjarëm, para me ndohë dhe zërë. Kime po me mje, dështo me kilometra, gjennetin ati dhe gjehenemin ati. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi ka thonë, zgjedhe gjehenemin ati, zgjedhe zjarëmin ati. Dhe thuj, hasbi Allahu e ni'me l'wakil, mjaftën Allahu sa mëshes i mirë që është Allahu, subhanahu wa ta'ala. Po këtë nësejnë shumë atë voglë, sot që bëjnë njërëzë. Hal tëra kejfe labisna fit tëra imin lëbusi, fëbtesemna lil baraja, wa khtelejna fi abusi.